me autorizim të dhomave të specializuara, ishte prori UÇK-s Haxhi Shala. Në mëngjesin e së martës është dërguar në Hag, pas disa orësh intervistim. Shala i njohur si komandant topi, sipas avokatit Gjevdes Makiqi, dyshohet për pengim të drejtësisë. Sa veprimeve të mëhershme, kjo ka qenë domethënë dyshimi i ZPS-s për veprat penale pengimi i drejtësisë, ndikimin dëshmitar dhe mbi këtë bazë konsideroj aktualisht informatat që i kena, ky është domethënë dyshimi për cilin edhe tashmë është transferuar në Hag. Sipas informatave që i kam, çdo kontakt është ndërprerë me familjen e zotit Shala dhe këto më konsideroj që janë veprime edhe arbitrare. Por ndryshe nga avokati Makiqi, familia Shales në bajnë të Malishevës, thanë se nuk ka pranuar ndonjë njoftim lidhur me arsyet e transferimit të tij në Hag. Megjithatë, Betim Bytyqi ekstradimin e dajes së tij e konsideron një të duhur. Nuk është as i pari, po qysh po shkon puna, s'besoj që ka më kon edhe i fundit. Ata e din më mirë, to po thojnë që për drejtësi, po ajo kon drejtësia më të udit për këtë punë, edhe pse drejtësia po shihet që nuk është. Se nëse i shkon drejtësia, ata ishin kon këtu, në vend vetin, të lirë edhe për shka kanë edhe luftu. Aksionet e zyrës së prokurorit të specializuar po konsiderohen një njerëzore, edhe nga organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s në Malishev. Tu sanë si pa ndodhen, jo të ishme, jo njerëzore, çdo sa mund me kon vetëm drejtësisë është. Njëjtë kanë me provu edhe me isni kilin, tash me agjin, dhe me thonë si pasyune, çdo pjestari u shtrish lirimtar është cak i tyne. Ndërkohë nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, pjesës e cilës ishte Shala, në një përgjigje për ATV-n, thanë se besojnë se ai do të jetë bashkëpunues me drejtësin. Përveç intervistimit, të hënën zyrtare të zyrës e prokurorit të specializuar, kryen bastisje në shtëpinë e Haxhi Shales në Prishtinë dhe në pronat e tij në banjë të Malishevës.